Siç edhe ju e keni ndjekur dhe të gjithë shqiptarët e kanë ndjekur, procesi ka shkuar më së miri, me pak probleme për shkak edhe të kushteve të vështira natyrore, pasi jemi në stinën e dimrit dhe disa probleme dhe priteshin. E rëndësishme është që procesi në përgjithësi ka vajtur ashtu siç duhet, qytetarët kanë ushtruar të drejtën e tyre dhe nuk kemi pasur asnjë problem serioz për sa I përket administrimit zgjedhor. Unë dua të falenderoj të gjithë administratën zgjedhore, të gjithë përfaqësuesit e partive politike për mbështetjen dhe ndjekjen e këtij procesi, për mirë administrimin e këtij procesi, edhe ata komisionerë që bën gjithçka për të ushtruar detyrën e tyre, siç ishte rasti I disa fshatrave në Shkodër ku në pamundësi për të vajtur dhe të ushtruar detyrën pasi mbetën në borë, pra në mes të rrugës, treguan një vullnet të palëkundur që ky proces të shkojë ashtu siç duhet deri në fund. Partia Socialiste është e kënaqur nga ecuria e këtij procesi, dhe dua t'i bëj një thirrje të gjithë komisionerëve, të gjithë administratën zgjedhore, gjithçka është dhe duhet të shkojë sipas ligjit, gjithçka do të shkojë sipas ligjit. Unë I kërkoj atyre që të ushtrojnë detyrën deri në fund. Mos të intimidohen nga deklarata politike, se natyrshëm kur fillojnë dalin rezultatet e para të kutive, fillojnë dhe projektohet rezultati, megjithatë komisionerët nuk duhet të tuten. E para, fatkeqësisht më vjen keq që është krijuar një tollovi e kotë politike për sa I përket pretendimeve që komisionerët nuk u lejuan të ushtrojnë detyrën, dhe ky pretendim erdhi nga një fraksion I opozitës, jo nga gjithë opozita. Siç është bërë me dije edhe nga vetë Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, që ka sqaruar shumë mirë, por edhe që unë dua ta përforcoj duke referuar dhe ligjit zgjedhor, komisionerët emërohen sipas një procedure që ka përcaktuar ligji. Që ti jesh komisioner duhet të jesh banor I bashkisë përkatëse. Si e komentoni këtë rënje të pjesëmarrjes? Ka një zhgënjim nga partia në qeveri, ka probleme të opozitës, ka një elektorat që është më shumë sesa gri dhe është forcuar kjo gri e mos pjesëmarrjes dhe kanë qëndruar indiferent në proceset e ditës sotme? Së treti, përçarja e opozitës, mendoj unë, është një element që ka dekurajuar një pjesë të elektoratit dhe përçarja e opozitës është një fenomen që ne s'duhet ta neglizhojmë. Është një ndryshim I dinamikës elektorale, gjë që duhet analizuar, sidomos pas daljes rezultatit.